jeta e profetit Muhammed alayhi salatu wassalam është tepër e rëndësishme për muslimanët dhe për mbar njerëzit nëpërmjet cilës ne përfitojmë dhe nxjerrim mësime dhe dobi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة والتسليم على خير خلق الله الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Falënderimet i dedikohen Allahut xhalla xhelalu, salavatet profetit Muhammed, familjes, shokëve të tij dhe të gjithë atyre që e ndjekin dhe pasojnë udhën e tij me mirësi deri në ditën e gjykimit. Pas betejës së Bedrit, pa kaluar akoma java, fillon tradhtia e Benu Sulejm, me cilët profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kishte nënshkruar me këto arab beduin të shkretirës që ishin në periferitë e Medinës dhe fillon tradhtia nga ato duke u friksuar me atë çfarë ndodhi mes kurejshve dhe të friksuar se mbase në Medinë do të krijohej një shtet i cili frigonte ata nga vetë natyra e tyre prej beduinësh. Beduinët nuk ishte se ishin të interesuar në iman ose në kufur. Ata thjesht kishin frikën e tyre për forcimin e vetë banorëve të Medinës dhe të muslimanëve, duke u frikuar thjesht nga natyra e tyre fisnore dhe kjo gjë i bëri që ato të mblidheshin kundra profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E me të vërtetë, me ta dëgjuar këtë gjë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam së bashku me 200 prej shokëve të tij, 7 ditë pas betejës së Bedrit, në muajin Shawal, nisën për tek Benu Sulejm. Kur shkojnë, gjejnë atje një kamp i cili ishte përgatitur në vendin Al-Qudr, i cili ishte përgatitur gati dhe ishin të gatshëm për shkuar për sulmuar Medinën. Ata kur pan Muhammedin sallallahu alaihi wasallam së bashku me shokët e tij ikën që të gjithë duke lënë një sasi të madhe prej devesh aty afro 500 deve ku pasi u nda një e pesta e tyre të cilat jepen për sadaka për shtetin islam pjesa tjetër u shpërnda që të gjithë muslimanëve që morën pjesë me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam ku ishte hera e parë që përfitonin plaçkë lufte pas asaj të Bedrit. Pra, ishte hera e parë pas betejës Bedrit me cilën ata kishin dalë me qëllimin e luftës, me qëllimin për të mposhtur tradhtit dhe prishjen e marrëveshjeve që ishin krijuar, sepse profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam më përpara kishte nënshkruar marrëveshje me të gjitha, siç e kemi treguar dhe në emisionet e mëparshme, me qëllim që të ishte i sigurt dhe të ishte jeta e banorëve në të gjithë rajonin e sigurt. Pasi që ndroi 3 ditë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam tek Benu Sulejm, u kthye më pas në Medinë. Kur u kthye në Medinë, fillon tradhtia e parë e cila vjen nga Benu Qaynuqa. Benu Qaynuqa ishin një prej 3 fisëve që futet të cilët jetonin në Medinë. Ata gjithmonë ishin munduar për të përhapur zullumin dhe padrejtësit, për të përhapur fitne mes 2 fisëve arabe që jetonin në Medinë, mes Ausit dhe Khazrejit. E së pari, ata e filluan ku një ditë prej ditësh, njëri prej hebrejnëve, i cili ishte prej kokave të Benu Qaynuqa, urdhëroi njërin prej djemve që qëndronte në mesin e besimtarëve dhe t'ju kujtonte atyre ditën e betejës së Buathit, me qëllim që të nxiste armiqësi dhe luftë mes muslimanëve, kur kujtonin se ata ishin armiq pak vite përpara. E me të vërtetë ndodhi një gjë e tillë, saqë muslimanët e fisit Khazrej dhe muslimanët e fisit Aus nxorën shpatat dhe thirrën njëri tjetrin për dalë në fushë betejës. E kur i shkoi lajmi profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam u zemrua shumë e i qortoi shokët e tij duke u thënë ebida'u al jahiliye au rikthyet përsëri me thirrjet para islamike duke thirrë njëri tjetrin në armiqësi në luftë kundra njëri tjetrit gjë e cila nuk i shkon për shtat një besimtari të sinqert. U qetësua kjo situatë, ata e kuptuan realitetin dhe i kërkuan falje njëri tjetrit, por qëllimi i hebrejve, të cilët ishin kundra profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, vazhdonte derisa një ditë prej ditësh, një grua, e cila ishte në tregun duke bler diçka, e lodhur, gruaja prej besimtarëve muslimanë e lodhur ulët në një cep të tregut.
Një prej banorëve të ofisit Benu Kainuka shkon dhe ja lidh rrobën e saj, fundin e saj, e lidh me litar për një drurë ose një gardhi që ishte më pas, me qëllim që kur të ngrihet, të ngrehej fustani dhe të zhveshej gruaja e huaj. E me të vërtet ashtu ndodhi. Kur u ngrit gruaja, ju zhvesh trupi dhe i dolën pjesët e turshme të saja sheshit. Hebrejt filluan që të qeshnin. Një prej muslimanëve i cili ishte në pazar, u zemrua shumë, sa që kur e pa personin i cili e bëri dhe që qeshte dhe talle me muslimanën, nxorri thikën dhe e vrau. Atëherë u mblodhën hebrejt dhe e vran muslimanin. Por në këtë moment u shkel për së pari herë marrëveshja brenda banorëve të Medinës që kishin nënshkruar mes tyre dhe mes profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kjo marrëveshje ishte shkruar që asnjëri nuk do të cënonte jetën e tjetrit dhe asnjëri nuk do të ofendonte të shfynte dhe të shante fenë e tjetrit. Gjithashtu nuk do të cënonte të drejtat e njerëzve dhe të muslimanëve. E kjo i cënoi që të gjitha. Atëherë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam urdhëroi shokët e tij që t'i rrethonin Benu Kainuka. Ata duke shpresuar se pallatet e tyre dhe kalat që kishin ndërtuar do t'i mbronin. Por nuk qëndroi gjatë. Allahu në zemrat e tyre hodhi frikën dhe për dy javë ditërisht ata u detyruan që të kërkonin paqe prej profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E në këtë moment shfaqet për herë të parë Abdullah ibn Ubej ibn Selul, kreu i hipokritëve, i munafikëve, i cili i kërkon profetit që t'i falë ata. Ai vjen, sa që transmetohet se një ditë prej ditësh, vjen dhe i thotë: "O Muhammed," duke kapur profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam për jakës së tij, duke thënë: "O Muhammed, unë nuk do të lëshoj ty derisa ti ti lësh të lirë ata të cilët janë miqtë e mi." Ata janë të cilët aleatët e mi të cilët kam punuar dhe kemi mbrojtur Medinën për shekuj me radhë. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam heshti, por më vonë i tha: "Ata janë të lirë, të largohen, por nuk dua që të shohim ata që të jetojnë në Medinë, sepse ata e shkelën besën dhe e shkelën marrëveshjen." Kështu u dha urdhër që Benu Kainuka të largoheshin nga Medina e të niseshin drejt Shamit, ku ata jetuan në Sham dhe transmetohet se ata që të gjithë si fise u shkretuan për shkak të lutjeve dhe të zullumit që i kanë bërë profetit dhe lutjeve të tij ndaj tyre. Jeta e profetit Muhammed alayhi salatu wasalam është tepër e rëndësishme për muslimanët dhe për mbar njerëzit nëpërmjet cilës ne përfitojmë dhe nxjerrim mësime dhe dobi.